Për herë të dytë brenda këtij viti Banka e Shqipërisë uli normën bazë të interesit për lekun nga 3% në 2.75%. Ky vendim, sipas Erald Themeli, drejtori politikës monetare në Bankën e Shqipërisë, u mor për të stabilizuar nivelin e inflacionit. Ne konstatuam që inflacioni do të mbetet relativisht i qëndrushëm dhe në nivelet 1.9-2% gjatë 3 mujorit të 4 të vitit, por me gjitha të pashtu, analiza dhe parashikimet konkluduan që balanca e rrezikeve në afatin e shkurtër qëndron në kahun e poshtëm. Që do të thotë që goditjet e ofertës të cilat kanë sjellë rënjen e inflacionit gjatë vitit 2024, do të vazhdojnë të jenë të pranishme edhe gjatë 3 mujorit 4, madje rrezikojnë të zhvendosin këtë tregus edhe poshtë projeksionit tonë qëndror prej 1.9%. Pikërisht për të shmangur mundësinë që këto goditje të materializohen dhe të përkthehen pastaj në inflacion të ulët dhe ajo që është më e dëmshme në dëmtim të pritjeve të ekonomisë për inflacionin, ne ndërmorëm këtë veprim të politikës monetare në drejtim të lehtësimit, duke ulur normën bazë interesit nga niveli 3% në nivelin 2.75%. Ulja e normës bazë sipas Bankës Qendrore pritet të ketë edhe një efekt tjetër pozitiv atë të nxitjes së rritjes ekonomike. Por njëkohësisht duke pasur edhe një efekt tjetër pozitiv në nxitjen e ritmit të rritjes ekonomike për periudhën afat shkurtër dhe afat mesme. Vendimi i Bankës së Shqipërisë për të lehtësuar politikën monetare pritet të ketë ndikim kryesor tek normat e interesit të kredive në lek, duke i ulur ato.